Ngritja e çmimeve të produkteve ushqimore dhe derivateve të naftës ishte tema kryesore që u diskutua në emisionin debativ në televizionin Shenja me gazetarin ekonomik Goran Temenugov dhe analistin politik Besim Nebiu. Gazetari Goran Temenugov deklaroi se pushtetarët nuk do të duhet të ishin të habitur me këtë gjendje krize, sepse kriza ka filluar që nga viti 2020. Sipas tij, nëse një person në Maqedoninë e Veriut merr pagë 500 euro, ai për një muaj i harxhon 600 euro. Kjo le të kuptohet se shumica e qytetarëve jetojnë me kredi. Ne gjatë gjithë kohës jetojmë me kredi. Herën e fundit kur nuk kemi jetuar në kredi ishte viti 2005 dhe 2006, kur ministri i financave ishte Nikola Popovski. Atëherë në njërin vit kishim suficit, ndërsa vitin e ardhshëm kishim deficit prej 17 milion eurove. Buxheti ishte 1 miliard e diçka, 4 herë më i vogël se atëherë. Atëherë funksionon të shteti. Ndërsa analisti politik Besim Nebiu, rritjen e gjitha produkteve e sheh tek ngritja e çmimeve të derivateve të naftës, i cili thekson se do të ishte mirë që Maqedonia e Veriut të mbajnë nën kontroll çmimet e derivateve të naftës. Unë mendoj se për Maqedoninë e Veriut do të ishte mirë që çmimet e derivateve të mbajnë nën kontroll, jo me status regulator, por me ngritje të çmimeve në një periudhë të caktuar, pasi që një numër i madh i çmimeve shokuese vjen nga rritja e çmimeve të derivateve. Sipas Temenugove dhe Nebiut, masa që ishin të ndërmarra nga qeveria deri më 1 qershor, është dashur që të vazhdojnë edhe për disa muaj.